Ministria Bujqësisë po zgjeron mbështetjen për rritjen e aksesit të fermerëve të vegjël në tregjet vendase dhe të huaja, duke kontribuar në promovimin dhe shitjen më të shpejtë të produkteve të tyre. Ministra Bujqësisë Frida Krifca tha se krahas investimeve në ngritjen e tregjeve bujqësore, sipas modeleve më të mira, po ndihmojnë fermerët të marrin pjesë në panaire lokale dhe ndërkombëtare me qëllim kryesor të promovimit të prodhimeve made in Albania. Pjesë të politikës tonë kemi pasur mbështetjen e prodhuesve të vegjël, e fermerëve të cilët përmes produkteve të tyre kanë mundur që të promovojnë në panajire edhe brenda vendit, por edhe ndërkombëtarisht. Kemi pasur brenda një viti pjesëmarrje të rreth 140 prodhuesve të ndryshëm. Ministri shtoi se qasja e re në agroturizëm ka ngjallur kureshtje të madhe për vizitorët e huaj, por edhe vendas dhe kjo është bërë një pikë e rëndësishme për pasaportën në vendit ton. Shqipëria është gati që të ketë një përfaqësim dinjitoz edhe të organizimit të këtyre aktiviteteve promovuese të prodhimeve shqiptare, sepse jemi gati. Kemi gati me cilësinë, jemi gati me diversitetin, jemi gati me lojshmërinë e prodhimeve, jemi gati edhe me standardet tashmë të prodhuesve tanë, po jemi gati edhe me historinë. Prodhuesit tanë kanë mundur që jo vetëm të kushtojnë vëmendje ushimit dhe prodhimit dhe orientimit të këtyre praktikave bujqësore mjaft të mira. Ndërkohë Krifca njoftoi gjithashtu edhe krijimin e një panajiri ndërkombëtar në Shqipëri për prodhimin e brumrave, bukës, ëmbëlsirave dhe çdo produkt made in Albania.